Kuqi, shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë për të bashkëbiseduar në lidhje me një editorial që ka bërë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama bashkë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučići për gazetën gjermane Faz, ku ndër të tjera paraqesin një kërkesë karshi Bashkimit Evropian për antarësim, po jo siç do duhej të antarësohen gjitha shtetet që janë antarësuar deri më sot. Si e shihni gjithë këtë editorial? Si e komentoni? Është një në rregull kjo formë që kanë kërkuar ata të mos kenë të drejtë veto, të mos kenë të drejtë vendimarrje në Unionin e Bashkimit Evropian, por thjesht të përfitojnë nga politikat ekonomike, tregtisë lirë dhe gjitha këto të tjerat? Faleminderit shumë për intervistën. Kom lexu editorialin ose opinionin e zotrit Rama dhe Vučićit nga presidenti i Serbisë. Ka qenë një editorial interesant, duke një vazhdimsi e planeve të Ballkanit të hapur 2.0 dhe planeve të cilat janë bukur të kaheshme ose të shekullit e 20 dhe më herët, të cilat janë ndërtuar për se si duhet të funksionojë Ballkani, sidomos Ballkani perëndimor, edhe në çështje ekonomike, në çështje gjeopolitike dhe në çështje politike së brendshme, dhe nga perspektiva gjeopolitike tash mund të themi që një opinion i tillë të paktën nga Edi Rama ka qenë jashtëzakonisht i panevojshëm, sepse për momentin e kemi pa që Serbia është në një zgredh për shkak të krimeve të saj që i ka bërë dhe për shkak të veprimeve të saj jo korrekte në politikën ndërkombëtare dhe ndaj fqinjeve, është duke u kërkuar llogaridhënie. Është një shtet i cili ka ndërmarrë 2 sulme terroriste që tashmë janë vërtetuar ndaj Kosovës, dhe përveç tjera është një shtet i cili është munduar që të luajë lojën e neutralitetit, por që nuk i ka funksionuar për shkak se është zbuluar infiltrimi i saj bashkë me rusët në politika të ndryshme të vendet të ndryshme, dhe në këtë zgrip atëherë kjo po duket sikur po ja hapin derën Serbisë prapë që të dalë nga zgripi i saj, dhe fatkeqësisht është duke u bërë nëpërmjet një projekti i cili nuk do të duhet të propozojë, përderisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian nuk i kanë kërkuar as Kosovës, as Shqipërisë dhe as ndonjë vend tjetër të Ballkanit perëndimor që të marrin hapa gjeopolitik për lëvizje të caktuar, por vetëm të ndjekin politikat të cilat ata i kërkojnë. Në këtë rast Bashkimi Evropian ka kërkuar konkretisht që vendet e Ballkanit perëndimor të kenë zero konflikte ndërmjet vete, të luftojnë korrupsionin, të kenë rule of law ose sundimi drejtësisë, dhe në këtë formë të vazhdojnë zbatimin e këtyre politikave. Ka pasur edhe një lloj pajtimi që deri në vitin 2030 të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Pse po ju ngutet atëherë Vučićit dhe Ramës? Dhe në këtë, si duket kjo formë, është një lloj, mund të themi, sikur është duke i jepur poenta Serbisë që të mos ketë zero probleme me fqinjë, sepse atëherë duhet ta pranoj pavarësinë e Kosovës, duhet që ta pranoj edhe integritetin territorial të Bosnjës dhe Hercegovinës, dhe po ashtu duhet të largohet përfundimisht nga infiltrimi i saj që është duke bërë në formë të hapur bashkë me Rusinë ndaj Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut, dhe në këtë formë atëherë duhet t'i tregoj vijat e qarta, ndërsa modeli i tanishëm i propozuar atëherë ja mundson Serbisë që të jetë shumë e afërt strategjikisht me Rusinë dhe njëkohësisht të shfrytëzojë disa të mira të caktuara. Por paska ky lloj modeli realisht ka edhe një grack tjetër. Ky lloj modeli ka qëllimin e rikthimit të ndryshimit të territorit në Ballkanin perëndimor dhe e qëllimit të cilat tashmë i dim dhe janë të prodhuara nga Rusia, ndarja e Kosovës dhe realisht lënia në kontroll e Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi në duart e rusëve dhe serbëve, edhe pse janë pjesë e NATO, sepse ato ju vyjnë në formën e tillë për shkak se kanë qasje më shumë në informacione brenda NATO-s. Po, ju e cekët që është plani i Rusisë shumë kohë më parë, mirë, po e gjithë ky editorial është bërë në dakordim me Edi Ramën. Apo e mbështet në vazhdimsi? Ne kemi parë një politikë të afër vllazërore, mund ta quajmë, mes Vučićit dhe Ramës gjatë këtyre viteve, dhe shumë shpesh Rama ka qenë në kundër sulm ndaj Kosovës se sa në mbrojtje të Kosovës. Kemi pasur mosmarrëveshje të mëdha mes Kurtit e Ramës, mirë, po kohëve të fundit, gjatë javës që shkoi, ishte ish-ministra e jashtme Spiropali në vizitë në Kosovë, kurse sot po qëndron Niko Peleshi, kryekuvendari i Shqipërisë. Apo tenton Rama të hedhë syve, themi kushtimisht karshi Kurtit, dhe në anën tjetër të vazhdoj politikën e tij bashkë me Vučićin?
Unë po shpresoj që zotri Rama ka menduar një politikë më të thellë se sa kjo sipërfaqësore që duke ndodhur që të harxhoj poentat e rehabilitimit të Serbisë dhe nuk ka ndonjë qëllim të keq as ndaj Kosovës dhe as ndaj ndonjë vendi tjetër, por thjesht është duke ja harxhuar mundësitë Serbisë dhe një lloj politike e cila Serbinë do ta vënë në një zgryp tjetër, sepse ata megjithatë nuk do të pajtohen vetëm me kaq sa paraqitet në editorial, kërkesat e tyre janë të vazhdueshme dhe do të vazhdojnë të kërkojnë shumë e më shumë. Andaj po shpresoj që zotri Rama nuk e ka pasur ndonjë qëllim të keq ndaj Kosovës apo vendeve të tjera, përtej këtyre konflikteve të cilat janë politike dhe duhet të konsiderohen si politike të brendshme që nuk duhet të infiltrohen në politikat e mëdha. Unë po shpresoj që duhet që shumë shpejt Kosova dhe Shqipëria, qeveritë konkretisht e Kosovës Shqipërisë të gjejnë një gjuhë të përbashkët dhe politikat e tilla të Rusisë dhe të Serbisë të mos gjejnë vend brenda Kosovës dhe Shqipërisë për përçarje. Po, por ju e ceket fare mirë pak më lartë që pikërisht ky plan i Rusisë është për ndarjen e Kosovës, realisht dhe të ndryshojë gjeopolitikën e Ballkanit Perëndimor, dhe kjo po i shkon në vijë pak a shumë edhe Vučići dhe Rama. Pse po e bën këtë Rama? Ç'është interesi i Shqipërisë këtë rast të veprojë në këtë formë dhe të ndryshojë politikën e Ballkanit Perëndimor karshi superfuqive siç është SBA-ja, por edhe shtetet e tjera të fuqishme të Bashkimit Evropian? Unë, si që thash, dua të besoj që zotri Rama është duke përdorur ndonjë politikë të mençme e cila harxhon alternativat Serbisë, të ato alternativat të cilat Serbia mundohet vazhdimisht të shmangë, siç është njohja e Kosovës, stabiliteti i Ballkanit dhe po ashtu pranimi i integritetit territorial të Bosnjë-Hercegovinës. Editoriali ju tha që keni lexuar gjithë në plot dhe me atë që kemi parë gjithë ne, fare mirë cekët që të dyat bashkë të mos kenë veto, të mos kenë vendimarrje në Unionin e Bashkimit Evropian. Mirë, po në anën tjetër ju po thoni që ja mundson që Kosova të mos ketë mundësi pastaj Serbia që ta njohë Kosovën. Po sa do të bie ndesh pastaj kjo gjë me gjithë integrimin evropian, duke pasur parasysh që edhe Kosova aspiron që të bëhet një ditë pjesë. Pikërisht kjo është poenta më e keqe, sepse vetë qëllimi i tillë atëherë ja mundson që në Ballkan të vazhdojë një lloj stabiliokracie, një lloj pushteti i cili e ofron një lloj stabiliteti të brysht, ku në çdo moment mund të ketë situata të ndryshme të cilat mund të devijojnë dhe po ashtu është akoma në fuqi ajo deklarata e Aleksandr Vučićit që janë duke i pritur ndryshimet e rrethonave gjeopolitike që të reagojnë ndaj Kosovës dhe përveç tjerash ata janë duke pritur edhe rrethonat e ndryshimit të gjeopolitikës për të reaguar edhe Bosnjë-Hercegovinës të gjitha vendeve të rajonit që janë në kufime të. Çka nuk kupton kjo? Nën kupton që ata nëse ndryshojnë rrethonat gjeopolitike eventualisht në një eskalim të luftës globale, sikur që janë duke e pritur edhe po ashtu edhe inteligjencat perëndimore parashohin që deri në maksimumin e 5 vitet të ardhshme të ketë një luftë totale, atëherë nëse ata vazhdojnë me këto perspektivë, atëherë presin që në një luftë totale dhe në një tërheqje eventuale të secila forca në mbrojtje të vendeve të vet të reagojnë ndaj vendeve fqinje. Politikat e ngjashme kanë ndjekur do thotë gjithmonë dhe këto janë diçka nuk është diçka e re, por thjesht e perfeksionuar nëpërmjet kohërave të ndryshme. Ndërsa për momentin Serbisë i nevojitet që vazhdimisht të ketë një zhagitje të procesit të plotësimit të kushteve, të dialogut me Kosovën dhe përveç tjerash edhe të ketë plane të cilat e zhagitin, por e shtyjnë Ballkanin që të mos arrijë marrëveshje përfundimtare as me Bashkimin Evropian, as ndërmjet vetë, por as të ketë një stabilitet të duhur. Andaj edhe kjo qasje e tanishme e këtij opinioni e ofron këtë perspektivë. Pra, një zhagitje të problemeve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, mos ketë paqe dhe përveç tjerash një ikje e një marrëveshje e cila e bën një perspektivë të qartë të perëndimit në Ballkanin Perëndimor. Po cilat janë përfitimet e Shqipërisë këtë rast përveç atyre ekonomike që janë cekur, që ata mendojnë që do i kenë? Si Shqipëri nuk ka asnjë lloj përfitimi nga kjo çështje. Shqipëria është pa që nuk ka asnjë lloj përfitimi në bashkëpunim me serbët dhe përveç tjerash si Shqipëri mund të ketë vetëm dëmtim të interesave të tyre gjeopolitike dhe po ashtu dëmtim të interesave të gjithë shqiptarëve në rajon. Kjo çështje realisht është jo logjike dhe e pakuptim që ka ndodhur nga qeveria shqiptare atje dhe si e tillë po besoj që duhet të ketë ose ndonjë qëllim më të thellë që ne akoma nuk e kemi kuptuar, ose ka ndonjë qëllim të sipërfaqësor i cila e shkon komplet në interes të Serbisë me apo pa vedije të qeverisë shqiptare. Jeni sigurt që zotri Rama mund të bëjë diçka pa vedije? Nganjëherë Nga perceptimi juaj.
Nga perceptimi jem, diplomacia është që të vënë në kurth njëri tjetrin. Kryesisht diplomacia është kurth dhe ndoshta edhe zotri Rama, duke konsideruar veten shumë të ditur, mund të bëjë lapsuse të caktuara. Do të thotë zotri Rama po tenton ndoshta të fusë Vučićin në një kurth, në një labirint, i cili pastaj nuk mund të dalë nga aty dhe të sillen politikat në favor të Shqipërisë dhe Realisht nuk ka Kosovës. nevojë zotri Rama ta fusë në asnjë kurth Vučićin, Vučići ka futur veten tashme në kurth. Është një person i cili ka lidhje të qarta me Rusinë, tashme është duke i bërë presion nga NATO, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian për çështjen e njohjes së Kosovës, për çështjen e sulmit terrorist në Banjsk, për çështjen e sulmit terrorist në Iberlepens, po ashtu Serbia doli infiltruar madje edhe në zgjedhjet në Moldavi, ka qenë infiltruar nëpërmjet shërbimit të inteligjencës në plot rastet e fundit në Francë dhe vende të ndryshme, është infiltruar pothuajse në çdo vend ku ka edhe shitje të armëve në forma ilegale, dhe ato nga fabrikat shtetërore të Serbisë, dhe mjaftojnë këto që Vučići dhe Serbia ka futur veten në kurth. Dhe nuk ka nevojë as Shqipëria, as Kosova, as ndokush tjetër të marrë hapa të tillë, sepse tashme ata e kanë të qartë perëndimin qasjen e Serbisë dhe krejt çka mjafton është për neve që të ndjekim një qasje koordinuese me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në interes dhe favor të së ardhmës së shqiptarëve. Në pyetja e fundit, nga spektri politik në Kosovë, qoftë nga kryeministria apo edhe opozita, ende nuk kemi parë ndonjë reagim. Si e shihni këtë? I ka zënë ndoshta ende në gjumë kjo gjë, apo thjesht nuk duan të merren me këtë çështje? Në Kosovë, për momentin, jemi në një problem, mund të them se tek zgjedhja e presidentit, apo presidentes, dhe në këtë rast kjo e ka lënë shumë mrapa çështje të ndryshme, për shkak se vendi mund të rrezikojë edhe zgjedhjet e reja eventualisht, dhe nuk i dihet edhe ardhmja politike e Kosovës për momentin, po flasim sa i përket zgjedhjes së qeverisë. Dhe në këtë rast kjo atëherë i bën që shumë gjëra të kalojnë pa vëmendjen e duhur, po besoj që ndoshta kjo çështje duhet më një herë të hidhet, por dhe të mos i jepet arsye të Mali Zi tashmë ka reaguar ndaj kësaj çështje dhe i ka thënë jo, për shkak se Mali Zi dhe Maqedonia e Veriut tashmë ato të dyja e kanë përjetuar që nga vitet 2016 infiltrimin e qartë, edhe më herët, por nga viti 2016 kur tentuan që ta vrasin president dhe ish kryeministrin e Malit të Zi, dhe deri me tani që u infiltruan madje edhe në zgjedhje, Rusia dhe Serbia krijuan edhe parti politike në Malit të Zi dhe tashmë kanë një përvojë të infiltrimit të tyre, dhe sigurisht që i kanë thënë ajo pranimi i Ballkanit të hapur ja u ka jep mjaftueshëm diturinë që duhet ta refuzojnë çdo propozim tjetër që vije pas Ballkanit të hapur. Zotri Kuqi, shumë faleminderit që pranuat. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi.